Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj kritikoi kryeministrin Isa Mustafa për këtë qeverisje. S'kam pas me një pritje për këtë kryeministër, për shkak se nga jo që kam ri me një oft, unë e kam ditë se është i dopt, është i pa zoti, i pa oft, e kem pa gjatë qeverisjes në Prishtinë, e kom pa gjatë partneritetit, a i nuk është adekuat për një ven si o Kosova me odheqë ekzekutivin e këti veni. Mirë po është fati këtë që i Kosova se po humbim në njerëz, numër i madhë njerëz e po e kërkojnë jetën njerëz venit. I pari aliancës për admërin e Kosovës, Haradinaj tha se vendit i duhet një leadership i ri. Si pas ti, boshti opozitar AK-nisma është duke punuar që të dalë fituese në zgjedhjet parlamentare. Ne po punojmë që të fitojmë zgjedhjet, boshti opozitar AK-nisma, pra qëllimin është me fitu zgjedhjet, nëse i fitojmë do të zgjedhim një partner. Por nëse nuk i fitojmë zgjedhjet, nuk do të vendosim vijat atë kuqe, pra s'kemi vendosë. AK-nisma jemi në koalicion, para zgjedhor, është boshti opozitar AK-nisma, mund të jemi të hapur edhe për figura tjera, politike, publike, për shtetarë. Haradinaj tha se institucionet e vendit duhet të punojnë më shumë në shtirin e juridikcionit në tërë teritorin e Kosovës. Situata e jonë në siguri është më e brishtë, se jemi shtetë i ri, jemi shtetë në një zonë jo aqë stabile në Balkan, edhe mos njohja nga Serbia, mos përmbyllja, ose mos shtria e juridikcionit tonë gjithë teritorin e vend, mos kontrolimi kufive, e bonë ma të ndishme gjendjen në Kosovë. Për këte ne jemi të kujdeshëm gjithkohën që të ndihmojmë që Kosova të konsolidohet në siguri, rendelis, sa ma shumë siguri e rendelis, jemi edhe matë lirë, jetojmë matë lirë në venin tonë dhe matë mbrojtur. Kreu i AK-s Ramush Haradinaj gjithashtu vlerësoj se janë edhe disa rreziqe që janë globale, si që është terrorizmi. Si pas ti, Kosova duhet të jetë e pa kompromis kundër kësaj dukurie.